po bojna përpjekje këto temat që po I diskutojmë këtë pjesën para hutbes, para xhumas. Gjithherë me qenë pjesë normal trajtime të fesë, bazuara në çështjet e fesë, po të mundu me këto gjona me shëru edhe të lashet dhe problemet që në dalën, dhe këto është faktikisht roli I fesë, që nëpërmjet këtyre mësimeve që Zoti na I ka zbrit, thjesht me bë përpjekje me I mbyll shumë të lashe, me I shëru shumë probleme që çdo ditë na lindin. Sot një javë kemi fol një temë se di sa ke mujt më kuptu, eventualisht mos ka kon rrezik më keq kuptu, kujdesi I transmetimit fesë, ose dëshira jonë për më fol tjerëve për fe. Mirë po, kemi paston sot një javë që s'ka asnjë të keqe kur çdo njeri prej nesh, jo vetë që dëshiron, po duhet me fol për fe, por jemi mundu me shku ka ajo që muslimanët sot mundu me fol për fe me punët e tyre, edhe me realitetin e tyre, me etikën e tyre, me stilin e tyre, sepse nuk mungojnë fjalë sot në metin islam, nuk mungojnë librat, nuk ka ummet në botë ma I pasën me libra se musliman. Që kanë shkru djetarët islam, dëmon, ti këtruni, qfar libra është voluminoza, para dhe dite e ndëgjova një të regim, kështu më falni veç për një sekund po dalë për teme. Një djetarë kanë shti në burg, në Egjipt. Edhe ai djetarin e Egjipt kur u hi në burg ju ka lut shefit burgut edhe atyre policëve, mi abot mundshme familja mi pru libra, ai më mujt me lexu në burg. Edhe drejtoria, apo menaxhmenti I burgut ja ka leju familjes me I pru libra, edhe u qu djali ti u shkuja ka pru këtij një libër. Po ajo libra që ja ka pru hoxhës, I ka 16 pjesë. Krejt, kur ardhte me hita e porta, ai polici burgut I shkreti një dve s'kish po libra, s'kish lezu libras. I tha po, pse ja ke pru 16 kopje, këti vesh një I vynë. Sa I po menon që ato këtë njëjta janë. Ajo është një liber, një titull, veç qatë shumë ka material që u dash mi bo 16 pjesë, dash mi bo qëto pjesë. Amo në fakt, ajo është, po ai njët vetë s'ka mendu që një jeli ka mujt mi shkru 16 libra një titull, veç një çështje e ka trajtu. Do më thonë, po kthejna dhe njëherë, nuk është se na s'kem orator, na s'kem libra, na s'kem material. Problemi është realiteti jonë është I hidhur, realiteti jonë është I dopt, realiteti jonë nuk korespondon me mësimet e fesë. Tash, për me zgjedhë qëtë problem na du të më kthy me shëru realitetin, edhe me realitet më ju fol perëndimi. Perëndimi sot është botë materialiste, ai të këshyr nëpërmjet materjes. Nëse si zhvillun, ai s'ngon hiç. Sa gjithçka këshyr nëpërmjet materjes, edhe kusht për me him bisedë me to është me koj fort ekonomikisht mas pari. Se ai që ato ka standard, ai kur bisedon me ty, që ajo niveli ti. Nëse ti si përgjigjesh nivelit, përjashton automatikisht për muhabeti. Për ata na duhet, nëse dojna me shërby fesë, edhe atë dhejot, na duhet më ngrit ton realitetin me ndryshu, situatën me ndryshu, gjendjen me përmisu, që kjo është mënyra më mirë më ju fol tjerëve. Më do më ju fol me gjendje. Sot, do tjetë tema sotit pjesë plotësuese asaj të kaluarës. Asaj të kaluarës kishim mujt me qujt me termin si etika ose sjellja para foljes ose para të folurit. Me ofru gjendjen para se me fol. Me fol njët me situatën tone para se mu shprej. Qashtu ka qenë tema e kaluar. Sot dhe kena një temë tjetër, mi u bo hyzmet njerëzve para se mi fol për fej. Mi u bo hyzmet, tani mi fol. Shumë vllazni musliman, shumë njerëz kur të dërtojnë punën e familjes, tu janë nisë pej bashkëshortes e fëmijëve, vllaznive, zakonisht deti është hoq bre gruaja s'po kthehet në fe. Hoq një vllau myt aty fol, një djali migjes, një kushëri I parë, çdo deti që I kena shpesher. A dini pse s'kthehen ata, se çasti ju në gabim.
familjet tona nuk do të më shku më fol. Familjet tona veç do të më bëj hizmet. Shërbim, ata vetë kthehen. Jo më fol, jo më fol. Stëngojnë ata. Ata s'janë të ndërsuar me të ngu. Nëse don ata më kthy, do të më shku më bëj hizmet. Shërbim jo bëj veç. Para se me him tem këtë, e lexova një tregim, është një edhe më do kështu zinxhiri i historisë bukuri i saktë edhe mendova me shtjellu me juve. Ka ndodhur, me thonë para 5-60 vjetë dikon, në Damask, Siris, është një hoxh Ratib Nabulsi, është një sheh, është gjallaj, ai po tregon historinë. Po thot një xhami të Siris para sa vjetë, imami i xhamis hoxha e ka pa nanër pejgamberin alayhis salam. Hoxha ka pa nanër pejgamberin alayhis salam. Edhe pejgamberi ka thonë hoxhës, anër, bëni selam atij kojshis e kini xhamatli aty që vjen. Bëni selam atij, ai ko më kanë me mua në xhenet. As ka mujtaj direkt me pa pejgamberin, pse do të me po imamin, pse ka dasht Zoti mi dhomë si me dhe imamit, se ka njerë imamit i vjetë janë hoj, duket fort burimir, e ka dasht Zoti mi kallzu imamit që ki dë gjemat më të mirë se ti. Është imami u habit, subhanallah, u qut nestit, u shku në xhami dhe pe lypat xhamatlin. E kish pa nanër, edhe pejgamberi me anën, shkoj i tha, e kam një surpriz, e kam një lajm të mirë për ty, e kam një sehareq, një gzim. Veç pa më kallzu ti një herën e së të kallzaj lajmin. Më kallzu, a ke bo diçka njët, a ke bo një veprim të veçant, me cilin kishe mujt me dalë para Zotit. Mu falë kështu, thonë fala, për mu falë ishdo ashtë, edhe më thonë pejgamberi me më fuki me konë xhenet, po mu s'ke bo diçka ma ekstra, diçka ma specifike. I thot ai xhamati thot, vallahi kam një rast, po s'mujt kallzoj hoxh. Jo thot ti s'u kallzon mua, s'kallzoj ty. Edhe insiston hoxha shumë, edhe ai xhamati në fund vendos me i tregu. Thot hoxh, hera pa njëri të parë që po i tregoj për këtë histori, po masi po varet ai gëzimi ose ai lajmi i mirë prej teje, po ta tregoj unë ato që unë mendoj se është specifike. Zoti Allah e din, po unë e llogaritin. Qa ditë që ju martu me një vajzë, të mendu se është ndershme, të mendu se është e familjes të mirë. Kur u bo 5 muaj, prej ditës martesës, gruaja em ka qenë shtatzon, po ma shumë muaj se sa shine martu. Edhe unë e kum zbulu që gruaja em ka tratu para martesës. Edhe e kum shelë rastin, shpejo mullë kum mendu, qa me bo? 5 muaj janë martesë. Gruaja është shtatzon muajin e 7. 2 muaj më herët, jo mullë kum mendu, me lëshu, me shkurërzu, me divorcu, kam drejt. Edhe a ka drejt, plotësisht ka drejt. Me marrë me bo horë, me aqit ftyrën në zezë, a ka drejt? Ka drejt. E ka tratu. Me islam, a bon gjuna? Zbon gjuna. Me e marrë me qu të shtëpia, me divorcu, a bon gjuna? Nuk bon gjuna. Me drejt, i takon, e meriton. Me athirë familjen e saj, familjen tem, e me dalë mjë të regu atyne, tonë kanë më bo me mua dhe kanë me, bon vakis kanë me pranu dhe në shpe, ata, bo, pas vete, keni parasysh, ku kon niveli ati moralit familjar. Qka me bo? Këtë kam drejt, dhe më thonë, këtë që tu mund, mu i bëj, pas e të lashe, edhe para Zotit dal i pastër, dhe më thonë, asë i gjuna. Fillova me mendu, me bo mi bo që tu, kjo është shkreta, ka bo gjunajnë, ka bo të keqen, mund me deviju, ky fmi mund me mbet rrugve, unala me nova, me buj punë të madhe për Zotin. Me mbyll këtë fardosje, me mshef situatën, mos me dalë kjo gruaja dit lind, mos me ditë kërkosh që është atë zonë, ditën që ka lind, ka shkue, ka marrë beben, u shku në xhami mu falë. Ka prit të dera xhamis, dhe hi këtë gjemati dhe imami, edhe u sumet kërkosh, e ka marrë atë fëmin, e ka shtinë më fund xhamis, edhe e ka falë namazin. Kur u kry namazin, ja ka nis beba me kajt.
edhe xhamati në çu ka thonë një fëmijë i braktisën i thoi tash. Një fëmijë i braktisën, edhe kërkush s'e din kush e ka lënë. Ky tash, ky burri, çohet tot burra, ky ka fëmijë i braktisën, po pe vendosi për hir të Zotit me marrë me çun shpejt dhe me rrit. Edhe merr fëmijë, edhe ja kthe nonës vet tash, bashkëshortes tij. Rritet fëmia dhe kërkush njët nuk e din se ky fëmijë është, ky tash krejt mendojnë që e ka rrit një fëmijë në braktisën. Po që vendet që të punë e kom bo për Zotin, edhe ja kom qel derën grusta mu pendu sinqerisht para gjuna që ka bo. Aja mërmene që kjo gruja a i metet na i derë vish mu pendu, veç du me pas të tyrhit se a i mbetet kësoj gruje tjetër veç mu pendu mo, a ka na i rok tjetër, a ka na i formë më të mirë se me shti mu pendu, me ja pa mojt 1 milion ligjerata, a kish mujt dikush me shti mu pendu, ma shumë se që ky gjest, a ka 1 milion libra me ja lexu, a kish mujt dikush me bind mu pendu sinqerisht para Zotit, se sa që ky veprim? Për ata, nëse dëshirojmë mi u prediku njerëzve fen, punën e parë që do të me bo njerëzve do të mja lut metat, mos mja u shplut ligat. Se na këta kem të lashe. Edhe unë mendoj kjo problemi kohës. A besoni që ka njerëz gjutarjen me snajper kërin, nuk kanë pluma. Gjithë ditën i këshyrin dyrbi kush pa gabon. Edhe ja qetë në Facebook. Janë i gaboj. Ja qetë në gazet, tjetër i gaboj. Gjutari gabime është. Imagjinojni pejgamberin e Zotit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Transmetohet në koleksionin e Nesaiut. Ibn al-Qayyimi i bën një koment shumë të hatashëm kësaj ngjarje. Transmetohet hadithi pej Euza'it, i ka tregu Ebu Ammari ibn Shaddad, edhe ky e ka ndëgju një sahabi ka posamin Ebu Umame. Tash Ebu Umame për refen ngjarjen. I na kon thot në xhami, para se mu lidh namaz. U orni beduin, u hi xhami dhe i ka thonë pejgamberit, ja Rasulullah, dënam se kum gabu. Dënam se kum gabu. Pejgamberi kur u hija i ka thonë, dënami bjen, ajo është masat e dënimit që quhen ato ligjet e dënimit për disa gjunahe që janë. E keni parasysh dënim konkret në këtë botë për disa gjëra, për shembull, ka pi alkool, duhet mu dënu edhe fizikisht, si shembull. Ja Rasulullah, apo më dënon se kum gabu. Thotë e kum pa me 2 syt pejgamberin, ja ka kthy shpinën, nuk e ka ngu. I ka thonë, o Muhammed, o i dërguari i Zotit, apo më pastron se kum gabu, apo më dënon, se dënimi u konsideru pastrim. Pejgamberi ja ka kthy shpinën, nuk e ka ndëgju. Herën e tretë, o Muhammed i dërguari i Zotit, apo më pastron se kum bujt gjuna të madhe. Pejgamberi nuk e ka ndëgju, ja ka kthy shpinën. Edhe u thiri kameti, e kena fal farzin, e kena bu namazin, kur e kena bu namazin, u kry farzi, ka dhon selam pejgamberi alayhis salam, u çun koma peta i gjunaqari, ka thon, o Muhammed i dërguari i Allahut, apo më pastron se kum bujt gjuna të madhe. Deri që tash, qka ja mërmenja, qa u dash me bo pyetje na? Pyetja që është, na u dash me bo pyetje është, pyetja zakonshme është, qysh ka mujt Hazreti Muhamedi, pa u kthy mi thon çfarë gjunoi ke bo? Se çaja është, na me bo me na thon dikush ke bo gjuna tani, do se ke qef, ku e bone, qysh e bone, kush ke aty, a ke as ke qef filozofina aty. Para mendoni, 3 herë pastrom se kum bo gjuna, ka leçja ka kthy shpinën, ka mujt mos me pyet çfarë gjunohi ke bo. Sepse me pas pyet çfarë gjunohi ke bo, ish dash me dënu. Pejgamberi nuk o interesun me dënu. Edhe pja kthen shpinën, pe konsideron që gjuna i vogël, edhe për gjunohet vogla s'ka nevojë dënim. Në këtë botë o fjala, punë Zotit, ndorë Zotit. Po pa ai burri këm golës, ai pejgamberi alayhis salam po menon që ku të falet namazi inshallah ai u pendu aty inshallah ai se çon plion aty apet. Po pa ai këm golës, edhe mas namazi pastrom i dërguari i Allahut. Tash i ndërhyn pejgamberi. Dej që tash e kthej shpinën e nuk e përfilli, nuk e ndëgjoj dëshiren, amo blokumo,
Këtë xhamati qetësi, ai u çu mas forcë tha pastrom se ku gabu. Dishim ndëgjoni çish folni musliman tash. Ky është pejgamberi i Zotit, po na kena moster, na kena shembull. Ndëgjoni çish do të folni musliman tash. I ka thonë ati, hel sallejte ma'na hina sallejna, a u fale me neve? Ka thonë po. Idhheb, fe inna Allah qad afa anke. A u fale drejken me neve? Po. A u kry puna, ta pas ka falë Zotit, vazhda, s'konoj me dënujic. As u mor vesh çfarë gjunohi boni, as nuk e dënoj, sepse kjo fe ka arë mja mlu njerëzve të metat. Nëse doni thjesht mi u kontribu njerëzve mlënja ju të metat, mos ja u hapni, mos ja u shpaloni ligat. Se kur t'ja shpalosh ligat e ke lëndu, e ke damtu dhe është problem më u kthy. Ibn al-Qayyim al-Jawzi thot që ky ka shiluna monale pak se ngjarje se spelona bash let me na ik. Ka marrë dietarët me komentu çami bu këtij tregimit këtu. Një grup i dietarëve ka thonë masi nuk ka kallzu çfarë gjunohi, masi nuk ka tregu çfarë gjunohi, nuk u dash me denu se s'po dina çfarë gjunohi, ka mundësi me ku gjunoj vogël edhe për gjuna të vogla, s'ka pirë aki. Ka bëj gjuna të vogël edhe masi se ka tregu, s'është obligim. Një grup i dietarëve ka thonë, jo, ky rast është specifik vetëm për këtë burrin. Për ta tjetër nuk vlen. Rasti i tretë edhe më i saktë, ose komenti i tretë më i saktë, dietarët kanë thonë, ja, nëse njeriu pendohet për gjunohin, para se mu bo dënimi, i falet edhe dënimi nuk realizohet mi ta dënimi. Ja Davudu, dhakkir ibadi bi ihsani ilejhim, fe inë nëfuse gjubilet ala hubbi men ahsene ilejha, o bi gaddi men asa ilejha, o bugdi men asa ilejha. O Davud, po i thëtë Allahu Hazreti Davudit, fali robët mi për të mirat e mija, se unë i kum kriju njerëz në qaso fare, qaso forme, qaso natyrshmërie, që ata dojnë ato që i bë mirë edhe urrejnë ato që i bëjnë keq. Për që ata, bura, kur të folum për Zotin, nuk do të përveç dënimin e Zotit me përmend se është rrezik njerëz tani irritohen me Zotit, do të paralel. Bile çësia e parë do të gjithë njerëzit më fol për të mirat e Zotit. Tani për dëshkimin, në rand dyta i gjithë, jo në rand parë. Kur dojsh me shti dikan mu falë, mos shko me i thonë aty, në gjehnem, që s'falesh ki mu djegë, po shko thuj atina, a nuk e meriton Zotë, e gjithë të të mira si t'i ka bo, miran se zda? A i që t'ka dhëmë shnet, a i t'a dhëmë këtë, t'a ka dhëmë këtë. Se na jena të kryun, qasi fare, qasi forme, qasi natyrshmërie, që na e dojnë ato që na bo mirë, edhe nuk e dojmë ato që na bo keq. Për ata shumë du të me kujdes, kur të flasim për fen, do të qasja më rëndësishëm, qasja pozitive, mi u fol njerëzve për të mirat e Allahut manushëm, mi u fol njerëzve për halal dhe para se mi fol për harame. Do njerëz me bëme një të fol për vetë, mushët mene që në fes ka halal veç haram. Se këti ka harama, si të një, haram kjo, dhe që të mushët mene që më bo fetar do të veç për haram me fol. A zona haramit edhe zona halalit s'munën më krasu, se zona halalit s'ka rrathë heq. S'ka kufi heq. A harami është me kufi. Halali s'ka kufi heq. Halal është pa kufi. Halali, zona të lejuarës, është pa kufi. Zona të ndalurës i ka kufit. Po dojnë edhe një spjegim me mu bashk, edhe s'po kam dëshirë me na ike gjumo pa unan, që në një hoqë ka qenë shumë i urtë, shumë i mërshëm, edhe ka full për një fenomen shumë, bënoj që ja vlen me bo analizë bashkë. Pse Zoti, kur i ka dërgu për pejgambert e vetë, i ka dërgu kryesisht pejgambert dopt në kuptim pushtetit. Pse s'jan konë pejgambert pushtetar, me përjashtimet vogla, kryesisht. Pejgambert janë konë njerëz dopt në shoqëni në kuptimin e pushtetit. Jo dopt në sfera tjera. Në pushtet, s'kan qenë të fuqishëm. Për shembull, me lexu jetën e Muhamedit. Çfarë pushteti ka pas Mekë? Asgjë. Këtë paria e Mekës se kanë pas pushtetin. Shumë i dopt të konë në kuptim të pushtetit. S'ka pas mekanizma mjau imponu njerëzve. Pse Zoti, pejgamberët e tij, me shumicë i ka dërgu dopt në pushtet. Ma vonë kanë marrë pushtetin, ma vonë janë pastunu, ma vonë janë bo
ma dominus. A më në fillimin konë, kanë thonë sepse ka shumë dalim me ja u përfitu njerëzve zemrat edhe me ja u përfitu njerëzve kokat. Me pushtet ja u përfiton njerëzve kokat, a me sillje ja u përfiton zemrat. Pejgambert nuk kanë dashur me ja u përfitu njerëzve kokat me pushtet, me zara. Unë jam pushtetar, unë e kam fitu votat, të shtim punë ti vjen aty normal, të shtim punë. Por ti jam e madhe, votat, vranë dhe perëndan, lindë dhe perëndan, këti ka, këti du të me shku aty me qafa, mju dërzu. Me bo me ju votat, selam sjeb mos, si, kjo adin që i bjen, kjo i bjen që ti, nuk ja u ke fitu zemrat këtyne, ti ja u ke fitu kokat, se ki pushtet, me pushtetin tanë, me fuqin tanë, ja u ke imponu njerëzve, me ecë masteje, a mata nuk e me dëshirë. Me qëse njerëz nuk mundën më ndërtu feja, për ata Zoti, kur ja ka rrethu njerëz afër pejgamberit, ata në Mekë, kur janë afru të pejgamberit, a janë afru me qafa me zemra? Me zemra, sa i s'ka pas pushtet, ai kur shku në Mekë mu bo musliman, mas por e ka ditë që as ko me hinë punë, po së të bëhet musliman, sigurt ma vonë kanë me marrë me dënu. Ta që ky kur të shkon të pejgamberit, ja dërzon zemrën, ky e din që ka mu dënu ma vonë aty. Mirë po, kur dërzohet zemra, është ndërtimi sakt. Ndërsa, kur njerëz na pasojnë neve, veç me qafa, veç kryt, ta ka dërzu se ke tut. Tut. Ai nuk dën ty, ai vipi tut e vjen. Ai nuk është na fat gjat me ty. Ai është na fat gjat veç deri sa tutet, deri sa të ka frikë. Momentin hiqet frika, ai s'o me ty mo. A njeri që ta ka dhënë zemrën, është me ty deri në vdekje. Për që ata synoni zemrat e njerëzve, mos i synoni qafat e njerëzve. Aty në shtëpi kur shkojsh, ti je zoti i shtëpisë, ti ke autoritet. Shujti, ty çuna drut mës, ty të shtin burg, s'çojnë shkollë, s'do pare, po e ki pushtetin. Kjo ti mundesh me dirigju familjen me pushtet, ti ki pushtetin çtash, i ki paret edhe ki pushtetin. Veçiri ruju se ti e ke shti në familjen sistem. I ke shti krytja u ke shti në sistem me zër, a zemrat nuk ti kanë falë, ruju. Nuk ti kanë falë zemrat. Zemrat nuk fitohen ashtu. Zemrat fitohen krejtësisht ndrysh. Për ata, Hazreti Muavija ka qenë njëni prej khalifëve, prej liderëve të muslimanëve, ka pas jetuar në Sham. Edhe me një rast, i ka pasaj do punëtorë në Medinë e pejgamberit. Ata punëtorët e tij kur janë shku me punuaren, ja kanë dëmtu një sahabije, Abdullah ibn Zubairit, ja kanë dëmtu aren. Punëtorët e khalifës. Ky zotëjarës në Medinë, e merr një mesazh dhe thot khalifës. Thot që nuk i nal ata zagartë tu. Unë ti kena pas punë. Kush pe kërcënohet? Abdullah ibn Zubair ka qenë një sahabi i ndershëm, po i kërcënohet khalifës që i ka bozullon. Punëtorët i kanë bozullon. E merr Muavija, lideri suprem i muslimanëve mesazhin. Që nuk i nal zagartë tu, kemi pas punë me mua. Nga ti na ka pas djalin Jezidi. Jezidi koni biri Muavijut. Pe natyrës rinia janë pak ma euforik. Për që ta me bo trive, mos me u pri plesht, për një saat e bojnë luk. Për që ta du të me korrespondu gjeneratat e reja me të vjetrat, se me bo, për që ta ka nevoj gjithherë, në gjdo xhami, në gjdo xhamat, edhe në protesta kur dalim më mirë mi pas do pleq, se na nalin ata. Me bo mos me pas pleq, e bojna e dhezim na. Se natyra trito me dhez. Jezidi po i thot babës vet, po i thot lexoj çet mesazh. Jezidi të merr. Çfarë pikuçe thyra. Po i thot, unë e kam përgjigjen për këto. Çka më bë? Me nis një ushtri, i pari atje i funit ten aktor. Për çka? Për një orë. I thot Muavija, ja ke gabu, zbon kështu. Bëre postën. Bismillahirrahmanirrahim për i khalifës. Të zotniu i sahabive. Për lëvdrën. Për hirë të zotit madhushëm, po të allo aren krejt, po lëshoj për, më ka dhonë zotit bëllë. Për shëndes, zotit rujt. Ja qenë mesazhin. Kër i shkoj Abdullah ibn Zubairit Medinë mesazhin Muavijut, e mur mesazhin ja nisi me kajt. Subhanallahu, u zbot zemra. E mur një mesazh ta fort kuft ora jam. Jo ora jote. Ma bën halal për mesazhin e parë. Dang. I erë mesazhi Muavijut i dyti tash.
I tha Jezidit lexo. Tha mja pasqu ushtrin, na kishim pru kryt e ti. A ja qova telegramin e mirë, na erë zemra e ti. Që kjo është më rëndësi? Mja pasqu ushtrin, na kishim pru kryt. Po, e kishim pru, ushtria e kish. Mja pasqu forcen, na kishim pru kryt e ti. Po, mja qu një etik e një letër të mirë, ta bjen zemrën e ti. Për mu është më rëndësish me zemrën e ti, se sa kokë e ti. Kjo është të dashurit e mi, aje që na sot po dojna me bashkë shoqënisë tonë. Edhe ajo është që na duhet me lezu shpesh tregimin e Jusufit, a.s. Edhe kur të mush një fort në i vlla që shpalit e kështu, lexon e tregimin e Jusufit, që ai ka mbo vllaznia, çfarë të turash i ka mbo vllaznia, e a ditë kur e morën vesh që mu bo hur krejt, kur e nxoni ato të voglin me atë gotën, historinë e dini ju, a dini që ai thanë ata? Thanë, ky ka vjedhë se i vlla më të madhe ka pasi shtu. Kjo më kulmja, kjo mja cit ka pakun. Megjithatë, qysh me shtik ta njerëz mu pendu. Kur shkun aty tha la tathriba aleikum al-yawm, yaghfir Allahu lakum. Fal kuf s'ka çortim sot. Shejtani na ka hi, na ka dapak, na ka bu fërka, fal ju kuft. Çfarë më mania? A ki çara po pendu çat minut? A ki be çara po pendu? Me bë me shku një njeri më ofendu, më ta kthy me të mirë. A ki çara po pendu? O, këtë ajtë full ligjerat aty, pendau, bëri pishman, këto janë lafe. Këthejnë këto. Një gjest i mirë, një sjellje mirë, një shërbim, një mbulimit metës. Kjo është shërbimi. E bo Hanifën e këshpashon njën, e bo Hanifën, imamin e madhë. Këshpashon njën në gjami, mes les, logaritën, në gjami. Edhe, si a kthej, heshta nuk a kthej, janë një se ajë, që si farë lafe, është ashtë si bidatëgjie, s'po falesh mire, sikur na ta që pëkina ka pak të telashe, kjo hoxha bidatëgjis. Nuk ja kthej kjo, sumur me to. Kur o kry derë si krejt, i tha, bombe me dit ku e ka shpinë qaj zëtnia që më tha bidatëgjie se në. Tha po që ku e ka shpinë. Shkaj ta shpia thiri dulaj, tha, një marë bre, më do këtë ka me gjysa e shamja, e edhe ashtu qfriju krejt. Që të krejt qakia. Se më dokt me të gjysët në gjami, s'mujt e bëllë më shprej. Që kjo është, a menani që më në shana i më hoxën? Kora? S'monet se, nejse, ka të rifarasti, po për gjendi normale ju, sepse detyraj mu pendu. Sot e këshim titullu këtë qëto fjalime që i rëmbullaksume, e këshim titullu e shërbeju njerëzve para se mi thirë. Bënja një hizmet, ta një foli për fej. Sepse kur t'i bëjsh hizmet, a ju pendu, ta një qatë t'i folsh krejt flanë. Pa i bo hizmet, ka t'i fol. Se nuk e ke pregadit terenin. Na bëni Allah, selamu alaikum, Allah e shpërit.